Ça, po më dha se dhe në më dha. Po po, gjithkohë pyetë leshja, po pse vjen sikletë valla? 500 herë kam thënë. Po nuk të vije pra njëri. Kar kar kar. Unë sikleti. Trap. Ku ti thot trap? Po ty të them valla. Më thot trap? Po valla. Vërtet e ke ti? Ore, seriozisht. Ua, seriozisht e ke? Çfarë jam thitë? E? Se ke kaç? Kemi seriozisht e ke ti? A seriozisht është kjo apo po bëni shaka me mua tani? Po çfarë? Po çfarë bën tonë? Po çfarë bën tonë? Po çfarë bën tonë? Legend. Po çfarë do të ishte mirë? Klasim bashkë. Sa është e fikë po. Se ti do me bëj okay, pyetje, bëj pyetje, pra do ti marrësh na me pyetje bëj. Ke marrë e mirë zoti mos. Evo, në nominim sot janë 300 që dihet. Për kë mendon që mund eliminohet? Po pse s'ke dy? Ke eliminuar tani në fund. Ha, na gnaqje me të pyetje ti, na gnaqje fare. O vino ka shumë humor këta të dy. Ka mundsi futim fut një këngë me ndikimin e këngës të dashur dëgjues sepse do takojmë vetëm pas pak. A mos e bëm më? Po pse nuk e zgjat? Wow, ishte një kamerë të fshet. Po mi mua të nuk qua. Po të që se në këtu më, ti që më thëmë që këtu më. Uaj, ta të mira, Igor. Po të më të topit. Jo, po e dyshoj atë të si gjë. Po si një të si, jo, po unë jo thasha se në zishte kemë për për një shaka. Se zë unë për shifja të gotë që për bënë video. Ajo s'po lëviste, dhe unë pasha të... E, pas ka teka më spiru një gjarë në... Ta një zdi, unë pasha të, po shqipja ju dhe të... Se jemi i lëmë, ne... Aktrime si të duk? Ishte perfekt, vej se unë për ty e dia, po ty, bravo! Jo, shiko, unë kisha 100%, se pasha të gotë që s'po lëviste, dhe ashtë s'po lëviste që si ku këtu. E filloj 10 minuta për para dyshimin e jo, se po shikote mardonjen tonë me gjeste... Jo, në bashkë ti marrë skeqen ti mua. E dy kam ishim fillima, po shumë marrë herët. Okej, jam shumë e hafë për qenë. Unë do të thrisja. Sala! Jam shumë mirë, unë nuk kam frikë se jam transmitim live, s'ka problem, se përna e reality show. Absolutisht, po...